specialist për hetimin e krimeve në komisariatin e policisë Pogradec, bë ndalimin e shtetasit në kërkim. GO 46 vjeç, zhbënues në Tiranë. Prokuroria pranë gjykatës shkallës parë Pogradec, me vendim të datës 13/7/2021, ka urdhëruar ndalimin e tij për veprën penale marrëdhënie seksuale me dhunë me të rritura, mbetur në tentativë, pasi me datë 9/7/2021 ky shtetas në lagje numër 4 në Pogradec ka tentuar të kryej marrëdhënie seksuale me një 41 vjeçare pa pëlqimin e saj. Nga strukturat e mësipërme u bë arrestimin flagrant si shtetasit AG 16 vjeçë, banuese në Pogradec, dhe filloi procedimi penal për një të mitur tjetër, pasi në lagje numër 1 në Pogradec në bashkëpunim me njëra tjetrën, këto shtetase kanë vjedhur në banesën e shtetasit VS një sasi monetare në dollar dhe dinar, e cila ju gjet dhe ju sekuestrua atyre me cilësinë e provës materiale. Gjithashtu, po nga këto struktura filloi procedimi penal për shtetasit 3 i 34 vjeç banues në Pogradec, pasi në lagje numër 3 gjatë kontrollit fizik këtij shtetasi ju gjet dhe ju sekuestrua një sasi e vogël me lëndë narkotike e dyshuar heroin, si dhe EH 57 vjeç banues në Leshnicë Pogradec, pasi në fshatin Dardas Pogradec ku shtetas u kap me mjetin furgon Benz duke transportuar 3.5 metër ster druziari pa leje. Ndërkaq, specialist për hetimin e krimeve në komisariatin e policisë Maliq filluan procedimin penal për shtetasin e B, 32 vjeç, banues në Maliq, pasi në hyrjet Maliqit ky shtetas u kap me mjetin tip Mitsubishi duke transportuar 1 metër ster druziar pa leje.